Nuk është më Shqipëria turistike, siç mendoni ju, por është Shqipëria pleristike. Pleristike. Kjo është fjala më e bukur që mund t'i thuhet. Në rregull? Shikoni pak Shqipëria pleristike. Kjo është një rrugë që është shumë bukur, mund shërbente për turizmin fundjavës. Ja, andej shkohet për në Sauk, ha? Këte shkohet për ke Lapidari, mbi Sauk dhe po të vazhdosh poshtë, kalon për në si quhet ajo, Baldushk. A kupton kurse këtu tani shikoni që janë plerat. Shikoni pak. Shikoni pak, shikoni pak. I tha shef, edhe të gjitha të tjerat, me fjalë, të të bëni një punë të madhe për këtë gjendje, me fjalë, shiko çfarë bëhet. Shiko, shiko. Edhe një që do dalë fotografi mbi plerat. Patjetër, as i shko mendja kujt të ngrejë zërin për këto gjëra, nga që jeni shumë popull legen, me fjalë. E kupton? Popull qurrash që pastron vetë më tepër nuk i shko mendja. Edhe jeni bo kështu si jeni bo, me fjalë. Nuk është më Shqipëria turistike siç mendoni ju, por është Shqipëria pleristike. Pleristike. Kjo është fjala më e bukur që mund t'i thuhet. Në rregull?